është shumë interesante, 100 aksionar për një klub. Gjë që s'ka ndodhë asë njëherë me parë histori të futbolit kosovar. Qa është kjo plan, cilë është projekt i skuadrës e besës e PS dhe qka ju shtyri me jimë futbolin kosovar? E përmendë edhe vetë në një qytet i cili ka pas tradit për futbol mbi 100 vjeqare, në vitin jubilar të 100 vjetorit të organizimit par të asociacionit sportit në Pej, ka nisë kjo iniciativë që më mbledhë 100 aksionar edhe me kriju një ekip e cila do të garaj për qytetin e Pejës. Pasi që edheni ka mungu futboli, krejt kjo ide ka lindë spontanisht nga dy djemë të mirë të Pejës, mentori dhe Ardeti, Lusha, në diskutim me sipër edhe të evoku momentet mira të tifozlëkut për besën e Pejës, kanë lindë shtu edhe kanë fillu me diskutu, me ftu njerës, kanë ftu në Hatin, pastaj mu, Fadilin, edhe e kemi orë të ideja që mi thirë 100 personalitetet të cilet me do e mas e kanë dasht, e kanë adhuru edhe kanë kontribu për futbolin për janë, edhe kemi marë një përgjigje tjerëzakonshme, një entuziozëm tjerëzakonshme, mundëm ju thënë që brenda dy jave 100 aksionari ku kanë përgjigjë kësaj iniciative dhe me 12 janore kemi fillu këtë rrugëtim me kuvendin konstitutiv të FCB-s AP edhe sot ja ku jemi. Nga ju e erdhi kjo ide, keni pasur ndonjë prej inspirimeve, ndonjë prej ekipeve në Evropian, në pas fjallë klubeve Evropiane ndryshme, apo e keni përfil vetë si ide, kështu, pa pasur ndonjë farlej si kopje kështu? Jo, kjo është ndërthurje shumë ideve dhe shumë diskutimeve të cilat i kemi bërë dhe shumë modeleve të mira që i kemi marrë në klubet. Cila është për atyre pri modeleve që i kemi? Modeli Manchesterit, për shumë Manchester United, modele tjera të shoqërive aksionore në të klubeve në Francë, në Itali, në Angli, në Spanjë, jenë marrë dhe jenë analizu gjitha këto dhe kemi nxirë ndoshta modelet matë mira ose përvojat matë mira atyne dhe të i përshtat me modelin edhe me mentalitetin tonë. Edhe kemi sfidu pak vetë vetën, sepse e di mirë, thash, në Kosovën tonë dvogël e kemi një farthonje që është fështirë mi bo dy qytetarë bashkë, po na kemi marrë e lemon 100, kështu që e kemi marrë këtë sfidë dhe i kemi bo, do më thoni, kemi ftu njerës të cilët e kam posë vullnetin e mirë dhe janë bashku rrëth këso idesë. Edhe preja që o ditës dhe risot, do më thonë, entuziasmi veç poshtohet, sepse njerës përshojnë, sepse gjdo ide ka ato skepticizmat e veta, po me inaugurimin e klubit, cilin e kemi pas të djelin e kaluar, do thotë, gjitha dyshimet, gjitha ato, po themi, kundërshtit, nëse mundur në quen kështu, kanë marë fund, sepse janë djemët të cilet në fush do të dalin në timbrojnë gjyrat, e klubit FCB-s AP-ja dhe jakë jemë.